E përmueshme zviceriane Music and Theater i ka dedikuar kopertinën e parë të vitit 2018 tenorit shqiptar me fam botërore Sajmir Pyrgu. Pyrgu ka nisur të interpretojë që në datën 10 dhjetor në Operën e Zyriut në Zvicër. Ai ka kënduar për herë të parë rolin e Togerit Pikerton nga opera Madame Butterfly. Madame Butterfly u shfaq në Zyri në datat 10, 14, 17, 20, 23, 27 e 29 dhjetor dhe më pas në datat 1 e 5 janar. Kjo opera do të vijojë të shfaqet edhe në 7 dhe 10 janar, janë 11 net ku Sajmir Pyrgu interpreton Pinkertoni. Në intervjisën e dhënë për prestigjiozën zviceriane Music and Theater, Sajmir Pyrgu ka folur për rolin e tij të veçantë në premierën e regjisorit Ted Hoffman. Nuk kanë munguar edhe pyetjet për përvojën e tij në skenat e mëdha botërore dhe rolet më të spikatur. Është diçka e rrallë që vëmendjen në këtë premierë ka tërhequr Sajmir Pyrgu sipas bisedës që bëhet me gazetarin Andrea Muelli. Tek Madame Butterfly zakonisht mendet përqendrohen në rolin kryesor femëror, tek Chiu Chiu San, që në këtë herë u interpretua nga soprana e njohur Svetlana Aksenova. Për zgjedhja Sajmir Pyrgut në kopertinën e revistës prestigjioze zviceriane, rrëfen sa shumë e çmon bota e artit tenorin shqiptar. Edhe në posterin e premierës është prezantuar tenori Pyrgu dhe jo sopranoja, siç ndodh zakonisht kur jepet lajmi për premierën Madame Butterfly.